Mërëma të ndërruami. Mi mërëma, mi të dashurja ku ta përmi sot në këmbrëmje të ditës së martë 21 mars 2023. Është takmë e njohur publikisht në shqiptarët të paktën, ne të themi jo shumë të qartë, por hipokrizia është sheshit. Sot është dita botërore e sindromës Down. Nuk ka rëndësi se fati kujt mund të jetë që ta ketë një njeri të tillë në shtëpi, por gjithë shoqëria ka nevojë që t'i afër këtyre me gjithë zemrën, me gjithë dashurinë, dhe jo në momentet veçanta duke krijuar vetëm momente spektakli për të treguar se sa të ndjeshëm jemi ne ndaj kësaj pjese të shoqërisë. 24 orë. Po, nis tamam 24 orë. Se pastaj. Zemra nuk punon 24 orë, punon gjithë vitin, gjithë jetën, deri kur Zoti na jep frymën. Prandaj falni dashuri, mos e kurseni atë dhe nuk ka nevojë dashuri as për Facebook, as për Instagram dhe as për TikTok. Dashuria dhe mbështetja ka nevojë për zemër dhe për një dorë të ngrohtë. Kjo ishte sa për të qenë edhe ne në tonusin e kësaj dite veçantë dhe gjithmonë mbështetje të njerëzve që kanë sindromën Down, ata janë një nga ne. Dhe të kthemi tek ajo që është ngjarja kryesore që ka rrokur, ndoshta le të themi, është lajmi kryesor në të gjitha portalet apo gazetat apo televizionet e Europës mbas edhe të botës. Po në të ruzullin, a, shkur. Edi Rama çmendi grekët. Ha? Bravo. Në momentin që ai u dha aty, një grup folklorik doli dhe përshëndeti me këngën Tope, tope, o papagalos, o distanga, liazialos, o distanga, liazialos, e tope, tope, o papagalos. Sa, kujtë e kam bërë më Gjefri, bravo ty të qovë që i kështë organizuara i bukur. Po ku të delë kjo komo, ikë nga fejkofi shkombe të në Greki? Për këtë punë jam, e bëjnë dhe të tjerë, po jo si mua. Sa, bukur, kalos irthes, kirje prothipurgo. Qërë të e Malaga? E Malaga e gjot. Po që? Malaga ti e dishtë atë hotë greqisa? Po si, po që më thëti? Malaga, unë thash kalos irtes kirje prothipurgje. Do më thënë, mishë se erdhe e zoti kryeministër. Po. Ti më thua mua Malaga? Më gjerë unë fjallë. Malakis, po, a fola greqisht. Po fletë greqisht, justifikohet, qa do me thënë e fjallë? Ti më thënë mua të jashtë, i thonë mishë se ardhe. Më gëllim mua. Kalosirthat e është. O, kalosirthas. Palikari i thonë trim. Kërë i ka mundësi, se po fillova unë nga anglishtja me nga këto terma, unë dhe dishtë të bebo. O, Gjefri, unë të flasë me tojtë me që është në mirisë atje, edhe këtë, na irthe, irthe o palikaris apo Albania. Erdi, erdi i trimi nga Shqipëria. Urdrojë, Dani. Organizimin, mirë e kisha një. E kisha e qëpari. E, Gjefri, e qi apo qi, kita ndeja i kse mrekullua. Gjefri, po qa ishin ato? Qar ishin ato? Piktura ishin ato? Qa thua? Mu mbushën sytë me lotë, ku e erdhimi gjenit, pritë unë mos dalin bagaje, vetëm pilot. Qa thua? U shite në ogonit, të te. U shite në to, pa është hapur dherë në datë 31. Qa dërë? Qa thua ti, po? Dherë në 31, po, është ekspozita e hapur. 20 me 31. Erdi po ngarkohet do njëset prapë. Pa ndaj se ti që mund li greko të rama. Po qar thua? E, po kishte njerës, kishte? Ama ja, ama ja. Mondi për në të rego. Shifë, shikoj, shifë. E qarë thonë ata grekët? I thotë këj
Mitsotakis si, i thot i dendia si, a, mos përto të përkthej, se unë përkthej nga ty kur, e mos përtoj, ajo qarit. I thot që qa janë këto, budallike i thaj, se i kam pak që në Tiran. Shkon, shko, shko si qeshin, shiko. Qesht, i dishtë se si qeshet grekisht. Jo. Grekisht. Grekisht. Shqipe, do? Jo. E të bëtë bëtë bëjtë të përfyre, pa. Se të bëtë ja, shikon? E i bën aji nga to, a i merë për shumë i paqërape. Gjen i paqërape tje. Fa, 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 pjedhë një, dy, tre bojra. Ngrin mi të ajo, dhe është piktur, skulptur. E kuptan apo jo? Se që kanë një më tjetër. Edhe, shko sa bukur foli e gjafi. But it's the first time that I visit a country like a prime minister and I don't have in my bag only my notes, but also my art. So Nikos brought me here with my office, because what you will see today is a version of what my office is about. My drawings from my desk, my sculptures, among which few of them are hanging on my office, and the wallpaper, which is made by my drawings. And because, by the way, I am the best artist among prime ministers, and no doubt the best prime minister among artists. A të da thema, po e kuptove pa... Ma thuaj, qaj e tha, se unë e lezova si për këtim, po se kuptoj mirë Shqip. Jam artist. Ma thuaj anglisht. The first. The first, po? Artist. Artist. Jam më i miri, tha. Anglisht, anglisht. Ndër kryeministrat, si artist. A të kaj s'kuptove, a grote? Ore, vla, edhe njëtë, do ma thuash anglisht. Si i thonë kryeministrat? Anglisht e dhe gjove, në. Anglisht kryeministrat, si i thonë? Primo ministrë. A, di do vdesë për këtë anglishtë e në tënde. So, e përdojrë me dialekt dhe anglishtë, në? Po, si, është në shumë dialekt. E marrë vesh. O, Gjefri, me që ti ke qënë ke punuar në zyrë me Ramën. Po, disa herë, disa. Sepse, në disa nga ato, e kishte për shumë dhe fjalla, Bashkimi Europian merë vendimi për statusin e Shqipërisë. Dhe mbi ato, e kishte pikturuar. Po, ky vete për të dëgjuar ata se që a thonë, apo, ajde, pirë se... Një veshi duhet për ata. A, një veshi duhet për ata. E përdor për të pikturuar këtë e çuditshme. Do të po të shkosh në zyrë vetëm ti flet, ti flet një orë niks me të tëra. Ha? E një mrekulli. Ja pe ato tek syzat sa të bukura kishte atë. Me syzat, me syzat. Lexo, shikoj, shikoj. Shikoj mirë, shikoj. Art speaks for itself is not about showing people what you see, but it's about showing people what they Tata, që të taj zjesit plus koj? Hoj. Excellent. Më duke të se është për rezultatin e votime. Votuesit plus koj. Shpendim keni sa bashkime e opozita dhe i thëtë do marë. Si? Ore, lezonat të shkuatër me të zezat jesi për tje. E, qarë? Ekspert me vot... Me votuesit, koqë. A që bënë mosha, ja vjesha. Do t'jetë shumë e thellë, kjo. A? Mos nuk nga takon e ta zbërthejm do t'këtë. E zbërthejnë grekët më burit, apo të thash grekëve qanë këto të dyja, ta thonë. E jo, se të nga tronë një ribisht. Pak shumë këtë përë. Një të kishë bërë. E, po hajde tani, kraso Shqipërin ti me vendet e tira të botës. Po qartë të vama, më bërë. Ku Mitsotakis kësi, ku kësi, Dino Zofi i Gjermanisë, që ka kësi, Scholzi, apo e Makaronia i Francës, me këta kësi, gjenim ose këzojët. Makaron, po. Dona e vjedin, o Gjefri, dona e vjedin. Kushta vjedin, po në lepo, ma, 2050-ës vjeta më. Qa do ki popull, ekspozita, Big Brother. O, qa populli që jemi, dumë, merë. Gjefri, je dramisti? Si, që do me thënë? E shërujë më kjo? E dramist, e drama, e dramist. A, po, në kam deklaruar, e gënë. E ke deklaruar? I që bërë në njërë shumë. Qa bërë në njërë? Unë ledzova programin. Të përqevë, po ti këshu të përqevë edhe programi i Partisë Liris? Këshu të përqevë edhe programi i Sali Berishës? Kishin defekte, gënë. Ma thua e anglishtet, lutem, të kishin defekte? Defekto. Defekto?
Thot që kishin defekt. Ashtë pëse meresh? Jo, jo, Gjefri. Vendë të gëzohesh, ashtë i për atë arritje. Po gëzohem, më burde, sepse a i ka qënë, pas ka qënë dhe në Kinë, në Hong Kong, nuk e di ka mund pas ka lënë namë dhe atje, edhe atje me gjeni ka vajtura. Me qartë i qojë, vonin, ashtë të rajë nga rkesë. Sa i qëtë këmi pikturë në atë? Dishe me, a 30, vonin, 30 e lashtë, filon me 30.000, pasaj njeri 32.000, 34, dërsa atë i bjera u qënë. Si pikturon a i për shumë, ato që edhe vlerëson kaqë? Si për shumë? Se ti ke qënë në zyrë me atë? Ja, mo, filozofiesh, është e bardhë. Po. Folti. Po, në rego. Ky pas ka qënë edhe në Kinë. Kanë qënë shumë të pasionuar pas pikturave të Ramës. Ja shikuaj, mondi. Përgojnë që ka të. Sako më mori, mo e më jo sako. Ja një minut, jam baroj pikturën, Gjefri. Sako më mori, urdo. Qa është kjo? Këte ta shikuaj, mondi. O mondi. 1.000 euro kjo, a e di Rama. Të mësura tje. Qa është kjo? 1.000 që prejtë të dalë. Një mijë të da për të da livrima. Se është ajo e në vrim të mijot. Po, piktur tjetër, që ati të bësh për shumë? Ke fletë se... Urdra. Ajë, unë zdori të arzhe fletë. Urdra. Mondi, jepen që ka të kinës ti sa të... Se këshu punon kryeministri të atë. Edi Rama këshu të gata. Në këtë ekspozit të zotit Rama në Hong Kong, Yeo Tsung I, që është drejtor ekzekutiv i Akademisë Kineze të Ardheve, u shpre i befasuar nga arti i madh i zotit Rama dhe tha që është një krenari për popullin kinez që i japim mundësi kryeministit që të tregojë artin e tij. Dhe sipas akademikëve kinez, arti i zotit Rama ishte financuar nga këto motive folkloristike kineze, domethënë këto njollat që bënë për mura i gjejmë dhe në rrobat popullore kineze. Dhe ajo që do habitet fare zoti Balla dhe zoti Ndreca është që un kam thënë disa herë në emisionin televizive që zoti Rama ka shumë është indikuar nga politika dhe kultura kineze, aqsa demokracinë që pa aplikon në Shqipëri, është fiks imitimi i demokracisë kineze, të shpallur një 2-3 vjetë më përpara nga presidenti kinez Xi Jinping. Për mirë që nga... Urdro, mondi, urdro. Kjo është... E të mos ke sy, ta kuptosh. Ka është plumë, sorë, shqipojnë qa është? Po pullë në momentin që... Mondi, sa... Sa kohë më mori, ja, sa ka i duhet. Sa kushton kjo, Mondi? Afroje planin dhe epi një qmim. Qa thejare? Ku ti thot kështu kjo? Unë e grise dhe... Shia të gjëstu. Unë e grise të gjëstaja për 35. Mondi, sa ure? 35 e kërkone. Qa 35? Euro. Mondi, po ta fajlë unë o burit e jëtë. Mos e bëj kështu. Po mirë, unë kam kopje sa do djeqë, unë po ngarkohet avion i prapë. Sa i ke? Kam sa do djeqë. Këtu a përkëthej njërëzve. Kur themi që kemi shumë gjëra, për shumë ka piktura Rama sa të djeqë. Një avion më plotë, vaj. Pra kur kemi një avion, da me thënë kemi sa të djeqë. U shqitë në të avion, është përësitur dora tjetër. Po kur vjen avion i këtë të plot, si qëhet? Po të kopi, ogonë. E marvesh, me marvesh shumë, po e mështetur në bikinë, në tha ky, edhe këtu po nërton modelin kinez të shtetit. Mirë është ashtu. Vetëm që duhet vënë pushkatimi. Se kina ka pushkatimi. Duhet vënë li. Pushkatimi, mondi. E, po të vendosit pushkatimi këtu, mondi pushkatohet, për korupcion të lartë. Po ta një, në dyldi me greqim do këtë këtu, besa, jo? Qarë thua, mua dronqë? Si që themë? Këtë që themë, do vijë se ka punë, ka shtëpi, ka qeveri, ka popullë shqiptarë, do i lërë delet e veta këshu rrugve? Një se për Londër... Londër? Shta ta që agendën? Jo, s'ma the. Si e ka agendën, pa? Ikë në Londër. Mëson një agendën e kryeministrit që... Kryeministri pikturave. Mi gjeni, njëse ta shi nga... Mi gjeni? Me piktur... Nga Tirana. Nga Tirana. Se ande u bëshatis, Athina iku qa vajti vajti, he? Dhe ikën... Dhe në mëngjes njëset vetë me fanolin. A fërë shkonde në fanolin, shkonde në fanolin me Migeni. E, pa jam. Dhe hapë ekspozitën për sërinë në Londër. Londër. Dhe më thënë, vete që takon dhe atë, si e ka i Pikoli, e i... E i ishe. Jacques Chirac, e i kërministri Anglisë. E më Chirac, u Chirac, u e qenë i Francës. Francës ka qenë? O mbaj me në dy emra, o në... Si e ka këj? Zia... Ura, zia jo që... Jo, pa, si ka këj? A, Sunaku. U, Sunaku. Sunaku. Puro anglezë është kjoj, Gjefri.
Și mă, ce-ar tip are angleză? Pandai si ce-ar shqiptare. Pandai si do shqiptare tia. Ce-a thua mondi? U shte tha ty të zbulosh agendën, të tha për Islanda? E, pse do vinë Islanda? Mas Londres. Ce-a thua? Ama Jeffrey se na abite. Por Shqipëri kur kthehet? Dat 15. Ce 15 prill? Po ma jo, goni, mba të një. Zdo mari pjesë në fushat elektorale aje. Po më qake, pëse pas jabitur? Po i ka të fituar, a, goni. Që ka fituar, a? Nga 6-1 bashkisa fiton kë? 6-1. 6-1. Mund të ndaj një më dy. Po ti, edhe këta të koalicionit të partijës lirisit e që i dhe 20 këtyre. Po 20. E që në po, për shumë me fjalla, që angre të mjesë ku bajtët atje, në Athinë? Ishte jurë veza reja se dhe atje. Qa thua më bërë? Gji. A u, po se s'ka. Këtë nga më në mirë ato shajtë. Orë, si, shko Gjefri, se ti pikturove një zogës atje dhe ishte me të rëtet shumë interesante. Sepse zogëzat reas ushqen me ushqim natural të pasuruar vitamina, proteina dhe minerale, ato përfitin vlerat ushqyese maksimalisht dhe më shpejt se një pul, sepse veza reas ka diellin brenda. Bravo. Hajde mundi publicitet edhe shpejt blejmë ndaj piktur, sa ka ngelur, sa ka ngelur në Tiranë. Si atakse ati ti më vjen? Taksë më dhe nuk. Tigrit të azisma? E qarë thash. Ti the që ky do vej shumë shpejt në burgë. Ja. Po i dolen akuzat o vla. Aliku e ke dëgjuar, goni. I dolen akuzat, ma. Qarë i dolen? Pas paku, ma. Nxirje. Po nxirje, ma, nxirje. Prokuroria e posaçme ka ngritur tre akuzat të rënda ndaj ish zëvendës kryeministrit Erben Ametaj. Mësohet se SPAK ka nisur hetimet ndaj ish numri 2 të qeverisë për shpërdorim detyre, korrupsion dhe pastrim parash. Organi akuzës ka bashkuar dy procedime, një fraksion të dosjes të inceneratorit të Elbasanit ku Ametaj po hetohet për shpërdorim detyre, si dhe çështjen që lidhet me vilën e Hamallaj dhe pronat e tjera të dyshuara si të përfituara përmes skemave korruptive. Në këtë rast Ametaj dyshohet se është përfshirë në korrupsion dhe pastrim parash. Urdhëro. Fjalën e fundit e ka gjykata goni. Po mirë, më mirë, ka drejtësia, dakord jam po. U akuzoj akuzës SPAK-ut, mos ka. Po, ishte ti thoshe tigri, ku e tigri u bë mos i mace. Po çan do. Po për sa gjëra dhe prapa kam thënë ndjes goni se s'ka qenë vërtet. E po se ky e nxeu kryeministrin. Jo, ta që ai të bëj punën e kryeministit, jo gjykatësi se bëndot, ai tha, po të bëja unë gjykatësi, do ishin gjërat më keq, pra ai di diçka për këtë. Po na aty edhe mua më duk sikur unë nxitove. Unë nxitove tani se kishe mund të flasi ky, se thonë që di shumë. Kush di? Ky. Çe do flas ti do? Po, po e kishe thënë ai shoku jonë Denisi, Denis Dyrnjaja. E dëgjove ti? Çfarë tha ti? Denis Dyrnjaja, shoku si e tha. Ose të paktën nga disa informacione që unë i kam, mendoj që do ndodhin gjare të rëndësishme pas zgjedhjeve në raport me drejtësinë, fakti që po bien kryebashkiakët një nga një, fakti që mund të shkojë Erben Ahmetaj atje, nuk është pak, sepse Erben Ahmetaj pastaj mendoj që mund të flasë edhe më shumë se sa ç'duhet. Për çka ditë? Nuk do mendja që Erben Ahmetaj futet ke njerëzit që bien dëshmorë për udhëheqjen, siç thoshte Kadria Zbiu dikur, partia ime më arreston, le të më arrestoj. Etjere, etjere, edhe Enverozha i thoshte, po, partia jote do të arrestoj. Po mirë, partia të arreston edhe... E të liron. Të liron. Se për të liruar... Qa thua mundi? Kamera e fejkofi të tregon se ku ndodhet Tigri Aziz? Ku tregon? Ku ndodhet, mo? Kamion për Londër. Çfarë thua? Kalon la mash, jo. Së satelitë. Si kam? Ço satelitë ti më ore për kshu raketë nga infiltron. Jo, jo. Për në Londër si duket. Edhe faktikisht vaj pastrusja e saj drejtoreshe së këtij 500 ca mijë euro që ju jetën atë. Imagjino se kush çfarë janë? Po çfarë janë?
Po ti kishe parë të moralizoti do kishe rënë fikt më burr 500.000 euro. Po mori? Po të mori. Le të vi nga mua të shikoj. Jo, në vend nga. Po ja ja ja, dëgjoj ti pastaj shko bë. Problemi i Shqipërisë është kjo. E di çdo thotë që një popull i varfër i pa ushqyer fare, që mbas mali dali jeton si kohën e Migjelit, si kohën e lulit vosur, sot sekretarja ti ka 40 milionë euro kesh. Po ky është moment për revolt. Gjykata ka detyrim kushtetues të ndjekë që gjysma e qeverisë është e mega korruptuar. Ku një sekretar e thjesht, një njeri i thjesht, po se don kesh mbi 40 milionë euro, që të shikosh 40 milionë euro me sy mund të bjerit fikët, i mban në shtëpi. Një njeri që nuk ka asnjë postë rëndësishëm, që nuk është askush, as në ekonomi, as në mendim, as në inteligjencë, as në kapital, as në politikë, të posedoj një shumë kaq të madhe. Disa ke. Pa më në... A jam i thjesht unë? Po. Po a do të morë në tre vende nga 500.000. I tregojnë ti? Ja, tregojnë. I kem... A, shko, ja urdro. Ska lidhje fare me pushtetin. Po, të ratë fiktë. Po, e mbulon me 500 gjen tjetër. Ja, e të mje, i toa, po. Po, mi, gjithë se si do që tjetër, Gjefri. A e po i shetë rama shokët, një nga një? Se shkjo, po na vjen, po na vjen, bota zjen, bota zjen, shokët ta, kjo luft po na i rëmben. Goni, më qartë se ta tha, nuk mund të ta themu. Dite prëmte në mëngjesere, se qure, se qunzi, ta erdi spaku në dere, pra nga të të hitë e ty. Sa do të të themu në të mbrëmje në shumëre, Gjefri? A të gjithë ti e di vetë, në mirë publicitet. Bravo, re, Gjefri, bravo! Publicitet! More, Gjefri, në kohën që ti more rrugën për Afinë, more rrugën për Afinë, i sheve... Vetëm, po, ka marrë dhe ty. Dërgova sonin për Vox Popë, edhe atë vetë më... E dërgova Sonin që të pjeste Edi Rama, mos po jeha shokët një nga një, edhe ashtë e vërtet që ujë në kokë të burimit është i pastër dhe trublojt rrugës, dhe jashtë shna soli Soni nga realitet të jynë. Morët vesh apo jo, Tigri Aziz, Arben Hakmeta e do përfundoj në spak, duket sikur kryeministri Edi Rama po i shef të gjithë bashkëpuntorët e ti. Pyetja është thjesht, ky Rama ka që i pastër është, mos ndoshta dhe vetë mund ta ketë ngjyrë ndo pak gishtin. Edhe diçka tjetër, thonë që uji del i pastër nga burimi, por turbullohet gjatë rrugës. Jo për Zotin, nuk del i pastër. Nuk del i pastër. Jo për Zotin. Jo për Zotin. Te baby, po as dritë kastriot e si ka dik, e ka pa thonë një të fort edhe ajo fort mund bëjmë si ish, ta në atës i ka aty si i përdorë si punojse, ka pagu miliona lekë, kush i përdori? Përdori Edi Rama. Oh my god, për ne. Arben Ahmeta jashtë një klyrshe kur kje Asajmir Tahiri, kje Zagari i ti, ka me përdori gjiknurin që da këtë tjetë, në zashkë tjetëri. E kretë me rallë, po ma i zhytën e mund ashtë Edi Rama. Të shbete, ka një gjyrë kishtin, a? Jo, ka gjyrë kishtin, po ka fut kryt a shpelë, so me morë me ka flukë, pak i dhe njëra së tërvinë kretë. Po, Rama ka tha një lafë. Kush ke ligjin, leti i përgjigjet, gjej avokat fort, dhe çdo kush, çdo berri, thomi ne, dibranët, varet lakun e vetë. Edhe ai kështu që është i rregull, deri më sot si ka dalë gjaj Edi Ramës. Edi Rama nuk ka vrarë njëri, gjak s'ka bo. Dakor. Berisha ka bo gjak. Uj nga burimi dhe li pastër, apo i... Trubullohet rrugës. E pra, demokracia është e marë. Po Rama një është i garantuar që Qelibas e ka pasë shumë suksese. E për Tirana që lullet, katër ditë. E gjithë Shqipëria, e gjithë rrethët. Pra mërzeni kafshë të shelek për qendat, anë që pasëruar është do gjithë. Rama si thoni, do e ketë një mandat... Po, dhe në 30-ën. Dhe në 30-ën? Po. Asë njeni nga këta nuk e këtë bashkëpuntori a për ti.
bashkëpunëtorët e tij të afërt, i ka me vetë ai. Këta i ka ansor, i ka patur për të mbaruar punë si limonat, domethënë ai garniturën e ka të plotë përpara, këta janë limonët që i ka shtrydhur edhe i hedh. Ku ato limonat të shtrydhur tani është duke hedhur. Hodhi ta hirin, hodhi dhe këte, domethënë nuk janë të dorës së parë dhe nuk janë të familjes së tij. Nuk i përkasin familjes. Ata që i ka të familjes, siç është Çuçi, siç është ai Beqja, që ishte prap ministër, siç është Olta Gjaçka që e mbajti prap dhe pse ishte ai investitore strategjike miliardere me strategjike, ashtu dhe asnjëri nga këta nuk i ka lëshuar. Këta që lëshojnë janë të dorës së dytë. Por duhet të dini një diçka. Për të bërë drut e non gratës, Sali Berisha ka punuar me shatin e gjallit 30 vjetë, kurse Edi Rama për 3 muaj ja ka plotësuar të gjitha, me shatin e gjallit ka punuar kaq shpejt, sa që i ka përmbushur të gjitha kushtet për qenë non grata. E filloj me radhë, në 19 shtator shkarkoj Gledis Nadon, pastaj shkarkoj Elidon Bendon, shërbimin informativ shtetëror, sepse ishte pro-amerikanaj. Pastaj sulmoi ambasadorin amerikan se nuk donte ta lejonte që të emrohej Dumani. Kështu që ai është brenda me të dyja këmbët. Ju kemi për të parë në të ardhmen. Kur gabojnë fëmijët në një familje, e kanë fajin vetëm fëmijët apo dhe babai? Ore, çfarë faj më thoni mua? Kush e ka faj? A qënë, edhe ne e kemi të gjithë fajnë, e patë si. Shkon në Tepelen i këndojnë kënë kryeministrit, shkon në Sali Berisha në Vlorë, i thonë o baba, shkon në rrugë ditën e shtunë, mblidhen të gjithë të Big Brother i për të parë Big Brother. Ne jemi dhirë si shëqëri, nga jugu në veri. Brënda në Tiran të re, të dhjerë dolem të gjithëne, o gjevo, o re lule, o më shumë qatë të them. Po mirë, o Gjefri, të shqisë se këtë duhet të kuptoj unë. A i tha, faji është personal, individual. Po, ka shumë kuptoj të njëriu që ka ngrënë mollë braba shpine? E si punë e udrë, sa vëni. Po se, se. Në pamjet të partë, duket si udra ka lëshon më shumë aromë. Po. Kje e dalon të i rizim. Po, është të mbytë, po. Po molla. Ka aromë molla? Po darë, dalë. Qa thua? Sa të afrojsh pak? Se kje le dhe gjumë, se bje le ngutë. Të bje, duke që ke ngrën molla, e? E dalojt molla. Dhe më thonë, aq do nga shikojnë sytë, e? O lere. Shqipërisht të shohin sytë të Shqipëri. Qa të të themë, re, Gjefri? Qfar të të themë, më ngeri në kokë kjo që tha Dilaveri? A, Dilaver. Nga jugë në veri... I dhjerë unë, i dhjerë dhe ti. A të se pak shumë. E jemi të. Bravo, Dilaver! E po tani, ti këndosh këngë e Diramës. Në Vlorë, ata, te Big Brother. Da më thënë, kur thot a i shoqëri e dhjerë, ne të dyër Gjefri, qa jemi? Të dhjerë po krenar, më pa thua, i mor Gjefri, të dhjerë po krenar. Qa ke qeshti ma? Shiko qeshti, është mbyllja me e bugur që keni bërë, thot. Bravo. Të dhjerë po krenar. Da, mondi, ishte gjithë ska për shtë mbrëmje të dashur mi. Kështu është, qesh edhe njesh. Të dhjerë po krenar. Nga unë e Gjefri, natë e mirë. Shifemi nesër, është ditë e Gjefrit. Êshtë, ja u sjaroj nesër, qare është.